Të dashur shikues, përshëndetje. Jeni në shoqërimin e emisionit të pasdites Dita me ne në kuadër të DTV-s, gjithmonë duke filluar nga ora 16. Një falëndrim të eti madh shkon edhe për gjithë ju mërgjimtar që jeni gjithmonë pranë nesh dhe na suportoni. Shpresoj që keni kaluar një vikend sa më të mbar dhe nisni një javë edhe më të mbar. E ne kemi nisur ditën sa më mbar me musafirin tim në studio dhe me një temë besoj që është në interes tuaj. Flasim për forumet, shumë forume të ndryshme që kanë për qëllim mbrojtjen e viktimave të krimit. Me mua sot është i ftuar Vebi Mujku. Vebi nderuar, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit edhe që gjetët kohë në kuadër të këtij aktiviteti që po i zhvilloni me 100 pjesë pas ditës tonë. Gjithë një kënaqësi për neve që jemi pranë juve. E cika që kohëve të fundit, por jo vetëm kohëve të fundit, por gjithmonë në vitet në vazhdim organizoni forume të tilla që gjithmonë janë në interes jo vetëm të rive, por edhe për të sensibilizuar edhe të tjerët. Cili ka qenë forumi i fundit edhe na flisni pak më gjerësisht për këtë forum? Po me siguri se çështjet sociale, mbrojtja e fëmijëve, mbrojtja e viktimave të krimit dhe informimi publik ka nevojë të bëhet në forma ndryshme. Ne jemi duke bërë në vazhdimsi me vite të tëra, qoftë prej pozicionit institucional apo prej pozicionit të shoqërisë civile dhe kohët e fundit kemi organizuar edhe disa takime me forume të ndryshme, qoftë forum rinis, forumin e gruas, qytetar, student, departamenteve të ndryshme, për të informuar për sistemin e mbrojtjes sociale në përgjithësi, për shërbimet sociale të cilat janë në dispozicion, qoftë për fëmijët, qoftë për viktimat e krimit, qoftë dhunës familje, apo krime seksuale dhe gjëra tjera, qoftë edhe për asistencë sociale, sepse qytetarët kanë nevojë që të informohen, meqense ka një mungesë relativisht të madhe të informacionit publik për ta. Po besoj edhe përmes këtyre forume dhe këtyre aktiviteteve ngritni edhe vedien edhe i informoni tjerët. Ndalemi pak tek forumi i fundit që cika, do të thënë që është për mbrojtjen e viktimave të krimit. Besoj një forum shumë interesant, pasi e pash në disa pamje, besoj që kemi transmetuar edhe tek shikuesit, debat në shilte, shumë lirshëm edhe shumë komod, besoj që mundi edhe të ftuarit edhe ata që janë prezent aty. Po patjetër, meqense se këto tema që janë tema pak më të ndjeshme për shoqërinë, atëherë edhe forma e komunikimit duhet të jetë në formë pak më e lirë me ta. Dhe ne bëjmë përpjekje çdo herë të gjejmë mënyrën se si t'i afrojmë sa më afër qytetarët dhe t'u tregojmë për cila është rëndësia e këtyre shërbimeve, çka ata mund të përfitojnë dhe si ata të ndihen të lirshëm të komunikojnë dhe të pyesin. Do shumë interesant që në këto forume që bëhen, këto debate, në debatin e fundit që ishte debat në shilte dhe debate tjera, ka një interesim jashtëzakonisht të madh qytetarëve me pyetjet e tyre prej më të thjeshtave, sepse kjo nuk kupton që me të vërtetë qytetarët nuk janë shumë të informuar, po socialisht nuk janë të informuar edhe studentët, po edhe njerëzit që punojnë për institucione për shërbimet në dispozicion. Prandaj kjo po është një formë shumë e mirë e komunikimit, të njoftohen ata me shërbimin në dispozicion, me legjislacionin, me përgjegjësitë dhe obligimet të cilat i kanë, qoftë ndaj familjes, qoftë ndaj fëmijëve dhe anasjellës. Kështu që ne kemi nevojë të informojmë qytetarët jo vetëm për të drejtat dhe privilegjet e tyre, sepse ajo është një pjesë që domosdoshmërisht bëhet, por duhet të informojmë edhe për rolin dhe përgjegjësitë të cilën e kanë, qoftë ndaj fëmijëve, qoftë ndaj familjes. Besoj masi e cakt që kanë qenë edhe besoj edhe janë edhe tutje, po përmes këtyre edhe informohen. Mendoni që ju ka qenë njëra ndër arsyet që ju zhvilloni këto forume që fundja më u informu tjerët për këto, për gjithçka që ka interesant. Po kohët e fundit qëllimi kryesor ka qenë ky, sensibilizimi i opinionit, informimi i opinionit për çështjen ndaj shërbimeve. Mirë po ne kemi fusha të shumta me të cilat i trajtojmë, sepse vetë shërbimet sociale dhe nevojat e qytetarëve janë në rritje, janë jashtëzakonisht mëdha dhe janë diku për 50 tema të ndryshme të cilat ne debatojmë. Sidomos kohët e fundit kemi probleme të mëdha me shkurozimet, problemet mëdha me dhunën familje, problemet mëdha me fëmijët që të afruar, problemet mëdha me ngacmime seksuale. Braktisja e fëmijëve është një fenomen që është në rënje, deri dikon mirë, po edhe kjo është një çështje shumë e ndihshme, braktisja dhe adoptimi i fëmijëve. Pra kemi tema jashtëzakonisht të ndryshme me të cilat po përballemi. Sidomos tash kohët e fundit e kemi edhe një dukuri të re, ku e kena një dhunë fizike në mes bashkëmoshatarëve nëpër shkolla, pra fëmijë delinkuent mitur që numri është në rritje jashtëzakonisht shumë. Dhe ne kemi nevojë që të informojmë familjen,
po shumë herët në mungesë të çështjes së drejt për drejt në familje i thirrën nëpër forume të ndryshme, aty ku mund të mblidhen, të njihen pak më e lirshëm dhe të komunikojnë, sepse çdo qytetar nuk është në gjendje ndoshta për më njëherë të bëjë të gjitha pyetjet të cilat i nevojiten. Prandaj brenda forumeve ku janë 50-100 veta, atëherë dalin disa persona të cilët bëjnë pyetje dhe përmes atyre pyetjeve informohen edhe të tjerët. Edhe e keni pa që ka ndonjë ndryshim, besoj se për momentin që vjen një person e informon edhe një person tjetër ose një shok tij, edhe kështu përmes një situate të vogël ndoshta mundet më bën një ndryshim goxha i madh përmes këtyre formave. Në thonë drejtë, ne s'kishëm pasur që fort me urrit kjo çështja e interesimit edhe informimit edhe raportimit, po në anën tjetër fatkeqësisht kjo po rritet më të madhe. Edhe shumë mirë që qytetarët po e kanë informatën, edhe mas çdo forumit, mas çdo debatit ka pas shumë komunikime të vazhdueshme pastaj, ka pas edhe përcjellje të situatave të rasteve kur i kanë drejtuar institucioneve dhe qytetari ka ditë se çka të kërkoj dhe ku të kërkoj. Kjo është shumë e rëndësishme sepse secili duhet fillimisht ta gjejë diagnozën, pra ku të orientohet. Dhe tek ne në shërbimet sociale në nivel Kosovë i kena komunat të cilat janë të mandatuar për ofrimin e këtyre shërbimeve sociale përmes qendrave për punë sociale, si institucioni vetëm i mandatuar dhe shumë nga qytetarët nuk e kanë ditë se edhe ku ndodhet qendra për punë sociale. Prandaj përmes këtyre forumeve shumë nga ata po informohen edhe po marrin vesh se çka ofron qendra për punë sociale. Nuk është një institucion i cili jep vetëm ndihmë të asistencës sociale, mirë po. Pikërisht është një bot kuptim është krijuar ashtu një paragjykim i njerëzve që qendra për punë sociale është një institucion vetëm ndihmë sociale, mirë po ajo është një pjesë shumë e vogël e punës me cilat merret ky institucion, shumë më shumë ka të bëjë me këto raste të tjera, pra janë diku rreth 50 shërbime të ndryshme të cilat ofrohen brenda këtij institucioni. Përmes këtyre forumeve është të përcaktuar një grup moshe që marrin pjesë apo varësisht është i lirë, secili person duhet të jetë i lirë dhe të marrë pjesë? Ne çdo herë jemi të kujdesshëm që në këto forume të kemi grupet e caktuara. Pra shumë takime bëhen me fëmijët në shkollave fillore, pastaj me shkollat e mesme, pastaj me studentët që studiojnë kryesisht në fushën e psikologjisë, sociologjisë, punës sociale, pra në departament profesional, pastaj në forume të grave, në forume edhe të meshkujve dikun, pra kujdesme që të jetë një gjenerat, një grup mosh dhe mos jetë një përzierje, sepse për secilën gjenerat janë temat e caktuara. Dhe është pak e vështirë që të komunikosh me 3-4 gjenerata njerë, të kesh edhe fëmijën edhe të mesmen po. Patjetër, kështu që ne jemi të kujdesshëm që të definojmë qartë grup. Edhe asaj masi të kemi definuar me grup moshat, e kemi edhe temat e caktuara, sepse nëse folim për fëmijë me sjellje asociale, nëse folim për dhunën mes bashkëmoshatarëve, domosdoshmërisht se neve na nevojiten të jenë ata bashkëmoshatarë, të jenë ata dhe të dinë cilat janë obligimet e tyre. Pastaj kur folim me familjet edhe me prindët e tyre, është një qasje pak më ndryshe. Një ide shumë e mirë. Zotri Vebi, dim që jeni një njohës si çështjeve sociale që një kohë gjatë, çka ju përgozojmë sepse gjithmonë përmes fjalëve tua, përmes zërit që ngritni arrini që me i vedisua dhe tjertë. Po do me ju pyet pak për mirëqenien e fëmijëve këtu në Kosovë, edhe e dim që është një rritje sipër, domethënë gjithë ata fëmijë që dalin nëpër rrugë, kërkojnë lëmosh, pastrojnë xhamat e veturave e punë ndryshme që i kryen. Si e shihni ju si analist i kësaj çështje këtë situatë krijuar këtu në Kosovë? Po unë jam përballë drejt për drejt, sepse për disa vite kam qenë edhe drejtori i qendrës për punë sociale në Prishtinë dhe përballë drejt për drejt me këtë çështje, dhe po përballë me siç është një. Ky është një fenomen shumë i dëmshëm. Sidomos që ka filluar diku prej vitit 2004-2005 më të madhe, fillimisht me fëmijë të komunitetit Ramashkali egjiptian, pastaj edhe me të tjerë, dhe ky numër është në rritje sipër. Dhe fatkeqësisht sot po përballemi me një grup të madh të lëmosh kërkuesve, të cilët janë në situatë rrugë, qoftë në temperatura shumë të larta apo në temperatura shumë të ulta, dhe fatkeqësisht që shteti është duke bërë shumë pak në këtë drejtim që t'i largojë këta nga rruga dhe t'i merr masat adekuate. Ne po përballemi pra me persona të cilat janë në gjendje të rënde. Jo vetëm gjendje të rënde ekonomike, po edhe gjendje të rënde mendore, sepse kemi edhe shumë persona të cilat janë me shëgullime mendore, të cilat janë edhe të dhunshëm gjatë kërkim lëmoshës së tyre, dhe ata i shqetësojnë të gjithë qytetarët. Dhe nuk ka qytetari i cili kalon për rreth tyre, i cili nuk ndihet i prekun, edhe i cili nuk mendon se pse këta fëmijë ose këto gra ose këto nana ose këta prindë tonë po qëndrojnë në mes rrugës në këtë temperaturë. Shteti duhet i marrë disa hapa konkret, sidomos me
themelimin e disa institucioneve ku do t'i ofrohet një strehem pak ma i afatgjatë disa ditor, ku ata do të trajtohen pak ma mirë, ma profesionalisht dhe të kthehen, sidomos ajo pjesa e cila është nga Shqipëria që të kthehen në Shqipëri në formë të organizuar dhe të komunikohet me autoritetet e Shqipërisë që ata mos të vinë në Prishtinë, në Kosovë, sepse numri më i madh gjendet në Prishtinë, duke mos përjashtuar edhe prezencën e shtetet tjera. Dhe kur kemi të bëjmë me qytetarët që janë nga Kosova, edhe ata të reintegrojmë brenda komiteteve tyre dhe rrethit ku jetojnë, sepse ne po përballemi me fëmijë të cilët gjatë të ditës qëndrojnë në rrugë, ata me siguri që nuk e vijojnë mësimin, ata shëndetin e kanë jashtëzakonisht shumë dëmtuar, ose disa plakat që quajmë ashtu, disa gjyshe tona, nona tona të cilat gjenden në rrugë. Pra, edhe ligji i familjes është ai i cili e obligon secilën familje që të kujdeset për një të më shumë, sikurse ne sa jemi prind kujdesemi për fëmijët tanë deri në rritje. Mirë, po nuk jemi duke bërë këto. Unë mendoj se këto kemi një dështim shumë të madh dhe shteti do të mendoj seriozisht që të del në praktikë dhe të punon diçka konkret dhe jo vetëm me takime, me tryeza dhe me letra kote, sepse me të vërtet nuk është zgjidhje. Sepse besoj duhet të ketë disa mekanizma rregullues që mi u bani zgjidhje këtyre fëmijëve që mos me qenë kaq shqetësuese kjo situatë. Patjetër, sepse shteti kujdeset që familjet e tilla të përfitojnë një asistencë sociale. Mirë, po edhe nëse mirën ata fëmijë në një stacion policor ku nuk ka dhoma intervistimit adekuate dhe intervistuar dhe më pas ai duhet të lirohet, sepse nuk është zgjidhje të mendohet që ai të izolohet diku ose të burgoset sepse për kërkim lëmosh. Është shumë interesant se këtu duhet luftohet shumë ajo pjesa tjetër të cilën nuk e shohim shumë herë, është pjesa e atyre trafikuzve, ata duke që qëndrojnë mbrapa tyne dhe të cilët me të vërtetë shteti duhet të sulmojnë në çdo hap, sepse çdo herë është e ditën që dikush qëndron mbrapa tyne. Një thirrje shumë e vend nga ana juaj. Kurimi tek fëmijët nuk mundën pa u ndalë edhe tek ligji për t'u dhënë shtesë fëmijëve në shumë prej 10 euro. Si e keni pa ju këtë merat e këtij ligji? Po mendoj kjo ka qenë më shumë një propozim popullist, sepse nuk ka asnjë lëvizje në këtë drejtim, ka qenë vitin e kaluar një propozim, nuk ka as ndonjë planifikim adekuat financiar apo nuk është diçka filluar diçka konkrete. Dhe kjo mendoj se do gjetë edhe për muaj të tëra apo vite të tëra do të jetë vetëm diçka e thonën edhe jo që do të fillon zbatimi i tyre. Edhe pse nëse mendojmë se shteti ka menduar që me një 10 euro shtesa të fëmijëve do ta ngrisë natalitetin apo do të bëjë diçka konkrete për rritjen e mirëqenies së fëmijëve, besoj që kjo është jo adekuate si shumë, sepse e mendojmë që janë 33 cent ditje, 10 euro dhe ato mjete me siguri se nuk do të përfundojnë drejt për drejt tek fëmiu, do të përfundojnë në llogaritë print apo dikon. Kjo do të ndryshohet, me siguri, edhe duhet të rritet shumë, do të bëhet një kategorizim edhe gjenden forma tjera, modele tjera për rritjen e natalitetit, sepse edhe ne si Kosovë jemi duke u përballë me një ulje të madhe të natalitetit. Dhe zakonisht shtesat e fëmijëve janë ato të cilat i stimulojnë familjet, nanat, edhe ja vlerësojnë sadokudo, ja vlerësojnë që të arrisin një fëmijë në mirëqenien sa më të mirë. Pra shpresojmë që kjo do të jetësohet, mirë po për këtë vetëm nuk besoj që ka diçka konkrete. Edhe atë dhe vetë që ju si një si çështje sociale nuk është që mirë vetëm në një temë. Kurimi të kjo po du me ditë edhe mendimin tënd rreth situatës të shqetësuese kohëve të fundit me abuzimin e të miturve, sidomos rastin e Drenas. Çfarë më thoni për këtë rast? Po rastet konkrete nuk është mirë fort i përmendim sepse nganjëherë edhe po i bëjnë një lloj stigmatizimi në rasteve ne do të folim në përgjithësi. Numri i abuzimeve seksuale fatkeqësisht në Kosovë është i madh. Ndoshta kjo është një prej atyre rasteve, po mirë për raste të tilla kemi pothuajse çdo ditë, çdo ditë, sepse nëse kemi një numër diku prej 60-70 rasteve të raportuara në institucione brenda një viti, është numër të i madh, kur e kemi parasysh që ndoshta edhe dy fiqe të tyre është i paraportuar. Pra, ngacmimet seksuale, sidomos tek të miturat, është shqetësim i madh. Ne peshojmë cilat janë pasojat e këto raste, sepse një e mitur e cila është e abuzuar seksualisht kryesisht ose përfundon në një shtazani të padëshiruar, pastaj kemi një praktikë të fëmijëve nga ana e këtyre nanave. Kemi raste dhe kur këto nana bin një depresion shumë të madh, kanë shtrëngullime, kanë probleme dhe çojnë veten shumë herë deri te vetvrasja, sepse shoqëria jonë ende nuk është e përgatitur që ti absorboj dhe të mirët me këto raste deri në atë mas. Po ashtu edhe institucionet nuk janë diçka që punojnë në rehabilitim dhe reintegrim të këtyre rasteve, që ka programe
për rehabilitim tyre. Ne do të mendojmë të gjithë para se të veprojmë. Në anën tjetër edhe gjykata edhe drejtësia do të veprojë dhe gjitha këto raste të cilat janë të paraqitura me vërtet sa më parë duhet të marrin dënimin e merituar, sepse abuzues në këto raste meritojnë një dënim jashtëzakonisht madh. Shumë e vërtet. E thatë shumë mirë që ndoshta edhe reagimi krejt neve në prapavi mundet me diku edhe tek këta persona dhe me mbyll në vetvete edhe mos me shfaqat ato çka mendojmë. Zotri Vebi, diçka për fond, pasi besoj që kemi me diskutu edhe hera tjera dhe në intervista tjera, po përdo para se me përfundu bisedën me ty, ka me pas forume tjera dhe cilat tema ta shtja me rënë për me zhvillu? Po, ne mendojna që të organizojmë në vazhdimësi, doj debatës, informim publikut dhe dalëm edhe jashtë Prishtinës, sepse Prishtina është qendër ngritja niveli vedijes apo edukimit është ndoshta pak më i madh se në për disa komuna tjera dhe ne mendojmë se deportojmë edhe në komuna pak më të thella dhe të flasim drejt për drejt edhe sidomos me pjesën më të izoluar me gratë të cilat nuk janë shumë të informuar, sepse shumë gra mësojnë edhe punë sistematike dhe nuk e paraqesin asnjëherë, edhe vajzat edhe fëmijët në mënyrë që t'i parandalojmë edhe këto abuzime, mos kemi ndërprerje të shkollimit, vazhdojmë të kemi në ngritje të vedijes së qytetarëve edhe për shërbimet të cilat ne janë në dispozicion. Po përfundon e kisha me përmbyllje që shteti, qeveria, ministrit, komunat duhet ndajnë sa ma shumë mjete, sepse mjetet e ndara për ofrim të shërbimeve sociale dhe për kujdes ndaj fëmijëve janë shumë të vogla në Kosovë. Duhet të ndahen mjete, pak më tepër një që ta ngritëm mirëqenien e fëmijëve, sepse shfrigohem që do të vjen një ditë kur ne do të ngritim edhe autostrada, do të kemi edhe objekte shumë bukura edhe infrastrukturë shumë bukur, por nuk ka kush t'i shfrytëzoj, sepse nuk po investojmë në gjeneratat e reja. Ne do të investojmë sa më shumë gjeneratave të reja, ta përmbushim ditën e tyre, t'i largojmë prej kafeve, prej përdorimit substancave narkotike, prej alkoolit, prej duanit, prej gjërave negative, dhe të kemi një rini të shëndosh çfarë i takon një popull, sepse ne si Kosovë vazhdimisht krenojmë që kemi rinin më të shëndosh, që kemi popullsinë më të re, mirë po nuk e mirëmbajmë. Ne duhet ta mirëmbajmë këtë rini. Zotri Vebi, faleminderit shumë për këshillën, faleminderit për bisedën që zhvilluam. Ndoshta i prekëm disa tema, por që gjithmonë janë në interes të krejt qytetarëve. Unë uroj që këto forume të rriten edhe zhvillohen në krejt qytetet e Kosovës, sepse gjithmonë mbi gjithashtu informimi i drejtë edhe sensibilizimi. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve për ftesën edhe përshëndetje për gjithë shikuesit e juve dhe shpresojmë që do të takohemi prapë. Shumë faleminderit. Pra të dashur miq, patët mundësi që të ndiqni bisedën këtu në studio me zotri Vebi Mujku. Në vazhdim i ftoj që të ndiqni një histori që ka të bëjë pikërisht me temën që zhvilluam për sot, e që është historia për sa u ndihmon të tjerëve, në përgjithësi ata persona që kërkojnë lëmosh në rrugë. E ne deri nesër miru takofshim.